mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në Youtube, jeto shëndetshëm. Burri bleu një dolar për druri për një qinë dolar të e përdorora, a i dëgjoj brenda ti dhe ajo të fargjeti e gëzoj pa masë. Kur burri bleu një kabinet për druri një qinë në një gara shqitjesh, a i dëgjoj brenda ti dhe gjeti këtop. Një 60 vjeçar, Emil Knodel nga Texas i bleu një kabinet prej druri në një garazh shitjesh. Ai ishte hipnotizuar nga mermeri i kabinetit dhe punimi i drurit. Kur i than se kabineti ishte 125 vjeçar, Emil u fiksua edhe më shumë. Ndoshta Emil ishte një nga ata njerëz që vlerësojnë shumë mobiljet antike. Shitsi i tha atij se kabineti është 125 vjeçar dhe çmimi fillestar për kabinetin ishte shumë i shtrenjtë. Me duket shitja në garazh kishte filluar për 3 ditë, por askush nuk e kishte bler kabinetin akoma, kështu që Shitsi e uliç 1 milyon 3 dolar Amerikan. Duke menduar se ia vlente, Emil vendose të blinte kabinetin. Gjoja që e tërhoqi më shumë ishte pjesa e mermerit, plus kabineti ishte i gdhendur me stil, me një bojë të bukur të i punuar nga një drum me cilësi të lartë. Emil erdhi me një mik për të marr kabinetin dhe për ta ngarkuar atë në kamionçinën e tij. Papritmas ata dëgjuan disa tinguj të ashpër që vinin nga sirtari i kabinetit. Kur e hapën pan se sirtari ishte i mbushur me bijuteri, diamant, para, si dhe sende të vjetra antike të datuara nga lufta civile. I tronditur dhe i entuziazmuar për zbulimin, Emil nuk dinte se çfarë të bënta pasi e mendoj mirë vendosit të kontaktoj Shitsin arsyeja e tij ishte se artikulli që bleu ishte vetëm kabineti i trurit jo përmbajtja e kabinetit kështu që ai vendosi ta kthej përmbajtjen tek Shitsi akti i Emilit për kthimin e tyre u lavdëruar nga Shitsi ai ishte shumë mirënjohës ndaj tij për të shprehur mirënjohjen e tij, shitsi vendosi të jepte një pjesë të gjetjeve si shpërblim, por Emil tha se nuk do të pranonte sende që nuk i përkisnin atij. Doli se kabineti i përkiste gjyshërve të shitsit dhe ai nuk kishte asnjë ide për ekzistencën e tyre. Fal Emilit, shitsi tani mund të rimar trashëgiminë e familjes së tij. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.